Selit diplomatike dënuan kaosin dhe djegjen e karrikeve nga deputetët e Partisë Demokratike. Ambasada amerikane në Tiranë shpreu keqardhje për atë që ndodhi të hënon në parlament. Ambasada e SBA-s është thellësisht e shqetësuar për shkatërimin dhe forcën e shpalosur në parlamentin shqiptar të hënën. Aktet të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vend në procesin demokratik. Nxisim të gjitha palet e përfshira të ushtrojnë vetë përmbajtje, të angazhojnë në dialog konstruktiv, si dhe të përqafojnë vlerat e respektit dhe qytetarisë. Mbështesim diskutimet paqësore dhe bashkëpunuese lidhur me negociatat për antarësimin e Shqipërisë në BE, si dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë krah institucioneve shqiptare teksa punojnë për ta sjellë Shqipërinë më pranë bashkësisë euroatlantike. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe përfaqësuesi i misionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, ambasadori Silvio Gonzato, reagoi për mediat nga obori i parlamentit ku deputetët demokratë dogjën karriket. It is regrettable that on është për të ardhur keq që për një çështje tjetër disa përfaqësues të opozitës përdorën mënyra që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvent. Është për të ardhur keq. Për çfarë do ideje që kemi, nuk është kjo mënyra për ta shprehur mendimin. Në një demokraci funksionale si Shqipëria, pakënaqësit duhet të shprehen në mënyrën e duhur e nuk duhet të përdoret dhunë apo dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin. Deputetët e kuventit duhet të kenë mundësi të përmbushin rolin e tyre në siguri të plotë, të ulen tensionet e të shmangen sulmet. Dhuna nuk duhet jetë zgjidhje. And members of parliament should be able to fulfill their mandate and play their role in total safety. Qëndrimi i diplomatit erdhi para nisjes së sesionit plenar të Asamblesë Parlamentare të Nismës së Europës Qendrore. Gonzato deklaroi nga parlamenti se pritet që të çelë negociatat me Shqipërinë për grup kapitullin e çështjeve themelore. Faleminderit të gjithëve.